Përshëndetje, në këtë orë mësimi do trajtojmë temën publikimi i faqeve web dhe protokolli FTP. Jemi në lëndën TIK 10. Atëherë, siç tham, orën e kaluar që për të bërë publike website-in tonë në web server, ishin tre element kryesor që ishte domeni, hosti dhe protokolli FTP. Ne do ndalojmë pak në protokollin FTP, File Transfer Protocol, që thamë shërben për kalimin e skedarve nga kompjuteri jon në web serverin kur dorruhet faqja jon nëpërmjet internetit. Që ne të përdorim këtë protokoll, duhet të përdorim programe të integruara që përdoren për kalimin e skedarve nga kompjuteri në web server. FileZilla është një program i cili bazohet në këtë protokoll. Dhe FTP na shërben nëpërmjet programit FileZilla të integruar në të për të kaluar skedarët nga kompjuteri jon në faqen web që duhet të publikojmë ne në internet. Në qoftë se ne nuk e kemi programin, atëherë I shkarkojmë nga interneti që në rastin ton ofrohet pa pagesë. Pasi shkarkojmë programin duke ndjekur hapat e shkarkimit, fillojmë punën për të bërë kalimin e skedarve nga kompjuteri jon në faqen e webit që ne do ta publikojmë në internet. Atëherë hapim programin FileZilla. Në dritarin që hapet një pjesë është kjo që ne shikojmë. Do vendosim emrin e hostit, username-in ose emrin e përdorusit, fjalkalimin e përdorusit, FTP dhe numrin e portës ku është instaluar serveri FTP. Po të mbajmë mend që emrin e përdorusit, fjalkalimin në momentin që ne kontaktojmë me kompanitë web hosting që do na ofrojë një lokacion për ruajtjen e faqes tonë web në web server, atëherë këto janë ofruar nga kompania. Pasi të shkruajmë këto, klikojmë Quick Connect. Dhe pjesa tjetër e dritares është kjo që ne shikojmë. Do të thotë, pasi un kam vendosur emrat që vendosëm, atëherë që vendosëm më lart fjalkalimi, emri përdorusit, hosti dhe numri I portës. Këtu kemi disa ndarje të dritares. Në këtë pjesën e parë, local site, unë shikoj dosjet që kam në kompjuter. Në dritarin tjetër janë dosjet që do kalojnë në host. Këtu e kemi bërë sepse s'kemi kaluar asnjë. Në dritarin ke file name, këtu janë dosjet që unë jam duke punuar. Janë dosjet që unë jam duke punuar, do të thotë, nga këtu unë do përzjedh dosjet që do t'i ngarkoj në server. Dhe tek kuadrati këtu do të jetë lista e dokumentave që unë kam publikuar në server. Në momentin që unë do klikoj dy herë mbi një dokument që jam duke punuar për ta publikuar në faqen e webit, në pjesën këtu do më tregohen dokumentat që janë duke u ngarkuar. Pastaj ato bëhen publike në server që janë automatikisht të aksesueshme për njerëzit e tjerë. Por pare se unë të bëj këto veprime, duhet pa tjetër të bëj lidhjen me serverin. Për të bërë lidhje me serverin, pasi kam hapur programin FileZilla, unë duhet të shkoj në menun File Site Manager. Do më hapet kjo tabela që ne shikojmë. Dhe në këto tabelën që ne shikojmë, klikoj në New Site dhe vendos emrin e faqes në rastin ton shkolla ime. Protokolli plotësohet vetë sepse do të thotë që është program integruar brenda protokollit FTP. Hostin, user, për shembull kemi vendosur admin, përdoru passwordi me numrin që kemi, do të thotë këto na janë ofruar nga kompania siç kemi thënë më përpara. Pastaj klikoj connect. Në momentin që un klikoj connect, më bëhet lidhja me serverin. Dhe unë në dritarin që ne kaluam më përpara, klikoj në dokumentat që unë du të publikoj në web server dy herë dhe ato transportohen dhe në më shfaqe në server. Në momentin që unë skedarët I kam në server, atëherë njerëzit ose shfletuesit mund të shikojnë dokumentat e mia në web server. Nga përdorusi mund të lexohen shumë kolaj. Faleminderit, shikojmë orës tjetër.